interpelancë me Ministrën e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, zonjën Albana Koçiu, kërkuar nga deputetit Ritan Sheu. Interpelanca kërkohet bazuar në nenin 80.1 të Kushtetutës dhe nenin 96 të regulores së kuvendit. Interpelanca ka për qëllim dhënien e shpjegimeve dhe informacioneve në lidhje me platformën politike, sociale, argumentet, objektivat, qëllimet, korelacionin me kodin e familjes, adoptimin e fëmijëve, të drejtat e gruas dhe fëmijëve, mbrojtjen e shëndetit tyre, luftën ndaj trafiqeve e tjerë. Fillojmë duke respektuar minutazhin e përcaktuar në nenin 96 rregullore. Zoti Sheu, keni të drejtën për ta parashtruar interpelancën në 7 minuta. Faleminderit zonja kryetare, të nderuar koleg, zonja ministre, unë realisht e vlerësoj të interpelancë mjaft rëndësishme. Në fakt kjo ka të bëjë me problemet të shëndetit riprodhues, fekondimit in vitro, përdorimit të uterusit si mjet, diskriminimit të nënës, fëmijës e mëtej me problemet abortit dhe deri te sterilizimi invaziv. Ndërsa për problemet e tjera akute të sistemit shënësor, në flasë gjatë diskutimit në temat e tjera. Ju mund të thoni përse i bashkoni të gjitha këto çështje, që në pamje të parë duket të veçanta. Përgjigjja është e thjeshtë, sepse ju, kur them ju, është ministria që ju drejtoni, i ka bashkuar në një material të shpërndarë në formë të një projekt ligji që e quani shëndeti seksuale dhe riprodhues. Të them të drejtën dhe unë jam çuditur nga një bashkim i tillë në atë titull, gjë që nuk më jep ndonjë shpjegim shkencor, por që më bën të gjej disa lidhje të tjera, të cilat do t'i paraqis në vim. Megjithatë, ju e keni bërë këtë dhe unë po vazhdoj debatin në fillin e dokumentit tuaj. Zonja ministre, ju nuk mbuloni vetëm Ministrinë e Shëndetësisë në dikasterin tuaj, por dhe elementet sociale. Dhe besoj se jeni koshente që në politika sociale nuk përfshihet vetëm përkraja sociale për qytetarët në nevojë, disa tabela për papunësinë e tjera të rëndësishme këto. Çështjet sociale janë mbi të gjitha politika të hapësirës së gjerë sociale, politika që lidhen me jetën e njeriu si individ dhe deri te politikat që lidhen dhe me panimet dhe mbi të cilat është ndërtuar shoqëria njerëzore, jeta e saj, familja, tradita dhe mënyra eksistencës. Kanë të bëjnë me mbrojtjen e këtyre të vlerëve të saj, mënyrës së kompozimit, familjes, burit e gruas, fëmijëve, adoptimit të tyre, nënës dhe babait. Kanë të bëjnë me luftën kundër diskriminimit, duke ju referuar dhe ligjeve tona, kodit të familjes, në nivelit tonë të perceptimit. Ka të bëjnë me mbrojtjen e asaj për cilën po flitet shumë në botë, që realisht po rrezikohet, të dinjitetit të pakufishëm, dinjitetit njerëzor, dinjitetit të gruas, dinjitetit të fëmijës, si kolona këto të kundërta ndaj diskriminimit. Dhe për mua, zonja ministre, është një habi e madhe fakti që pikrisht ministria juaj, e cila duhet të dalloj qartë ku prevalojnë teknikat mjekësore, avancimi tyre dhe ku prevalojnë këto parime universale të shoqërisë në tërsi, del publikisht me një material të tillë që vënë në dyshim me negativizëm këto të fundit, duke hedhur për diskutim popullor në thonjza. Ju mund të më përgjigjeni që jemi akoma në fazën e diskutimit, i kemi hedhur në publik për të kërkuar mendimin e opinionit. Kjo më kujton Romën e vjetër, ku Romak mbledheshin në plebishit për të vendosur të gjithë së bashku për zhvillimet e qytetit. Demokraci direkte kjo, por që ju si rilindje përdoni vetëm për të fshehur mbasaj, për të përgatitur opinionet, provokuar përbëma tuaja të ardhshme. Pra, ky diskutim popullor, ashtu si dhe shfaqje butaforike në majën e Bashkisë Tiranës, shprehin një strategji tuajën për të çuar këtë vend drejt një katastrofe sociale, goditjes së gruas, fëmijës, familjes. Në fakt, soci ministre çështje sociale ju pyes dhe për përmbajtjen e atij mashtrimi me atë martesë të paligjshme homoseksualësh në një sion shtetëror. Sidoqoftë, të kthehemi në fillim të ai material si projekt ligj që keni shpërndar. Shteti nuk mund të shpërndajë asnjëherë kot për shaka të tilla materiale qoftë në mënyra informale. Ato gjithmonë shprehin një platformë politike, një strategji. Prandaj dëshiroj të dëgjoj nga ju se kush është qëndrimi juaj në lidhje me ato nene të hedhura në publik. Kush është qëndrimi juaj dhe qeverisë suaj ndaj asaj që shpaloset, sepse ato nuk besoj se janë hedhur si trakt ilegale pa një konsensus së paku të kryeministrit. Janë çështje thelbësore për të sotmen dhe të ardhmen të shoqërisë sonë dhe me shumë implikime ligjore, sociale, civile, të drejtash e tjera. Pra unë duhet të di, por dhe publiku që ka reaguar me një ndjeshmëri të madhe negative ndaj tyre, pse janë publikuar qëllimet, sponsorët,
Dhe këtu unë së pari dëshiroj të falenderoj publikun e gjerë, komunitetet fetare, organizatat pro-jetë dhe pro-familje, mediat, për reagimin e tyre të shpejtë të qartë në mbrojtje të familjes, fëmijës, gruas, jetës në vetvete. Pra do të desha të dëgjoja se cili është qëndrimi juaj ndaj uterusit me qera, i cili paraqitet në atë dokument në një konglomerat marrëdhënie shitblerje midis individëve si një formë tregtie e hapur. Gjë që e kthen Shqipërinë në një treg ndërkombëtar trafiqesh organi dhe fetusesh, duke u transformuar në diçka si ferma uterusesh për të prodhuar fëmijë. Ku uterusi, një organ tepër i rëndësishëm biologjik, simplifikohet me një kasafort metalike me brenda vlerat monetare që përfaqësohen nga fetusi. Dhe këtu kemi të bëjmë me një xhiro financiare për rreth 60.000 euro për rast. A nuk ju duket kjo një formë trafiku organesh për cilën janë shumë të interesuar grupe mafioze shqiptare dhe të huaja? A nuk ju duket kjo një formë sklavërie moderne e gruas, goditje e rëndë i dinjitetit të saj, diskriminimi i thellë për atë, diskriminim ky për fetusin, që trajtohet si send? A ju kanë informuar se të tilla metodash fryzimit të uterusit, tashmë të dënuara dhe me një rezolut të një shumicë dërmuese të Parlamentit Evropian, krijojnë dëme të mëdha të shëndetit mendor të fëmijës dhe nënës? Dhe unë kur flas për nën, flas për atë që e mban fëmijën 9 muaj në bark. Ju flisin atë pjesë të atij projekt ligji, në thonjza anti-jetë dhe anti-familje ai, dhe për ndryshimin e kodin e familjes, për konceptin e birësimit surrogativ, gjë që të çon në largimin nga fjalët sublime, në negacionin e tyre nga nëna dhe babai. Zëvendësimin e tyre me koncepte numerike, gender, bosh, prindi 1, 2, 3, 4. Kjo jap rrugë dhe goditje së konceptit të shenjtë të familjes, një burr, një grua, në martesë me shpresë fëmijët, si themel i vlerave dhe eksistencës njerëzore për të shkuar tek familje artificiale, që nuk krijojnë jetë, ato homo, trans e tjera seksuale. Prandaj unë sot, në këtë interpelancë, e shikoj të lidhur dhe me kontekstin asaj ngjarje ilegale, mashtruese dhe nul në esencë në majën e bashkisë, gjë për cilën së pari ju si ministre çështje sociale duhet të reagonit së paku për denoncuar një shkelje ligjore nga një institucion shtetëror. Zonja ministre, fatkesisha çfarë përmban ai material që ju keni shpërndarë, që mbushur me plot deformime të thella të principeve qëndrime jo vetëm antifamilie, por dhe antijetëve, të cilat aty bashkohen në një dokument të papranueshëm së paku për opozitën. Ju aty më tej vazhdoni të nëpërkëmni fëmijën duke shkuar nga diskriminimi në krim vrasëtar ndaj tyre. Ju kërkoni të nxisni, stimuloni dhe më shumë abortin, kur ai shtyr në një mjet vrasje me pasojë të rënda dhe në vendin tonë. Vendosjen atë material dhe e abortit do të thotë se ju e konsideroni atë pjesë të planifikimit familjar, ku në vërtetë ai xhëshmia e dështimit planifikimit familjar, ai është kundër të natalitetit. Dhe tash i dua t'ju pyes, a ju shqetëson rënja drastike e natalitetit? Pra nuk do të ishte më mirë të promovonit politikat për stimulimin e tij se ato të stimulimit të abortit? Në këtë material ju vendosni edhe çështjen e sterilizimit invaziv kirurgjikal, që unë mendoj se nuk duhet të jetë pjesë e politikave të planifikimit familjar. Zonja ministre, është rasti kjo apo lidhet me interesa grupesh? Gjë që do ta shpjegoj më poshtë. Faleminderit. Fjala për zonjën ministre, koha në dispozicion 20 minuta. E nderuar kryetare, nderuar deputet, nderuar qytetar, pikë së pari, përpara se të vazhdoj të përgjigjem për interpelancën e kërkuar, ndjej pa diskutim sërisht detyrën morale për të cekur sërisht çështjen e famshme të onkologjikut. Pa diskutim që abuzimi i rënd me detyrën i një grupi mjekësh farmacistësh e stafi shëndetësor që kanë luajtur me jetën e të smurve duke ka përcyer çdo lloj norme profesionalizmi e ndjesie njerëzore, është një akt e një sjellje që ka vetëm një përgjigje: ndëshkimin ligjor, ndëshkimin administrativ, por edhe moral. Çdo njëri nga ata burra e gra për të cilët Ministria e Shëndetësisë ka nisur hetim administrativ krahas hetimit që ka filluar prokuroria, do të mbajë mbi shpinë jo vetëm peshën e ligjit, por edhe moralin e turpit. Dhe pikërisht për këtë,
për të sanksionuar edhe me ligj të gjithë ata mjek, ata se nuk mund t'i quaj as profesionist më, që abuzojnë me detyrën, që e trajtojnë jetën njerëzore si mall në tregun e shumicës, do të përballen me ndëshkime dhe me sanksione të cilat ne do t'i bëjmë prezent në këtë kuvend për të amenduar ligjin e urdhrit të mjekut, të infermierit, të gjithë profesionistëve të shëndetësisë, të cilëve do t'i hiqet e drejta e ushtrimit të profesionit në rast se do të bëjnë ndërhyrje dhe sjellje amorale që cënojnë figurën e profesionistëve të shëndetësisë. Kam lexuar çdo ditë nga momenti i kësaj ngjarjeje qendrime nga ato kritike o zoti Bardhi, por dhe nga ato zoti Bardhi ndaloni tani zoti Bardhi të folurin nga vendi vërtet ti siç ndodhi jo pak herë jeni në shkelet rregullore. Siç ndodhi ka kërkuar interpelant zoti Shehaj dhe do ndjekim rregullat e interpelancës. A ka mundsi tash a ka mundsi të respektojmë interpelancën? Kam lexuar dhe dëgjuar këto ditë çdo qëndrim, çdo zë. Edhe ato më kritikët, po dhe ato më absurdët, që siç ndodh jo pak herë, vërtiten rreth fatkeqësisë, abuzimit, aktit njerëzor të një grupi caktuar profesionistësh për ta shfrytzuar si moment kur mund të përmbysin gjithçka, çdo investim të bërë, çdo zhvillim që është bërë në sektorin e shëndetësisë. Ku nuk mund të përbaltet çdo kush që e vazhdon punën me devotshmëri, me profesionalizëm të lartë dhe jo pak janë shëmbujt e dëshmisë së profesionalizmit të ekipeve mjekësore. Shumë kush nga nesh, çdo qytetar jam e sigurt që ka një eksperiencë të mirë fillt sa i përket kujdesit shëndetësor në sistemin publik. Zoti Bardhi ju paralajmëroj. Unë jam e bindur që shumë kush prej qytetarëve, zoti Bardhi ju paralajmëroj, do ju përjashtoj nga sanca të hasin, kanë eksperienca të shëndetshme në spitalet tona. Dhe jo vetëm prej shërbimeve që marrin, por dhe prej mjekve dhe infermierve që punojnë në sistemin e shëndetësisë. Ne vlerësojmë dëshmërinë dhe profesionalizmin. Abuzuesit, jo profesionistët, do të marrin në çdo kohë ndëshkimin e merituar pikërisht për këtë. Siç e thashë në fillim, do të iniciojmë në kuvendin e Shqipërisë ndryshime në ligjin e urdhrit të mjekut. Tani, ore, nderuar zoti Bardhi, ju lutem, ju lutem. Nderuar zoti Bardhi, zonja ministre, më dëgjoj. Zoti Shehu ka kërkuar interpelancë, respektoni deputetin. Se ke qen edhe ministër drejtësie, më dëgjoj. Po. Ke qenë edhe ministër drejtësie, e di se si funksionon shteti, e di që ministria është për të mbështetur, është për të mbështetur, me regula, me procedura, funksionimin e institucioneve të administratës. Flasim çdo ditë për autonominë spitalore, flasim çdo ditë për të drejta dhe autonomi për mjekët. Jo. Prandaj ka institucione, ka hierarki, ka procedura administrative. Në qoftë se nuk doni interpelancë, dhe presim interpelancë, në qoftë se nuk e doni. Si e jeni jurist, e dini shumë mirë procedurën. Ulu në vend. Pashtoj me interpelancën, të nderuar deputet, të nderuar deputeti, nderuar zoti Shehu, janë këtu për t'ju përgjigjur shqetësimeve që ju ngrini, por uroj dhe shpresoj që shëndeti riprodhues dhe seksual i grave dhe vajzave shqiptare të mos bëhet pjesë e debateve, thjesht dhe vetëm politike, por të vlerësohet me vëmendjen dhe respektin e merituar nga gjithë ne. E them këtë sepse mënyra tendencioze e formulimit të shumë prej pyetjeve tuaja duket se nuk synon të nxjerrë. Zoti Shehu po pret përgjigje, por përpiqet vetëm të krijojë një debat shterp, të ngritur mbi informacione të pavërteta. Duke qëndruar temës së kësaj interpelance, dua të nënvizoj se
përgjatë gjithë këtyre viteve, shëndeti dhe përkujdesja për gruan kanë qenë dhe mbeten në qendër të politikave dhe reformave të kësaj qeverie dhe të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Çdo vit nga buxheti i shtetit janë financuar programe që mbështesin planifikimin familjar apo që rrisin ndërgjegjësimin për rëndësinë e mirëqenies riprodhuese. Në sektorin shëndetësor, e udhëhequr nga vizioni i shëndetësisë universale, Shqipëria mbështet fuqimisht gruan dhe shëndetin e saj riprodhues. Dhe këtë e bëjmë në një masë të madhe falas kudo. Sa i përket shëndetit riprodhues, Shqipëria bën pjesë. O zoti Sula, po uluni, më uluni. Uluni, është e pamundur. Do e ndërpres interpelancën dhe do vazhdojmë me pikën tjetër 30 ditës. Këtë e bëjmë në një masë të madhe, më falë, keni interes, keni miratuar një interpelancë për hiqjen e shëndetit riprodhues, keni respektin të dëgjoni deri në fund, se kjo e bërtitur nuk tregon se keni asnjë forcë argumenti, mund të lini të zhvillohet seanca ashtu siç duhet, lutem. Sa i përket shëndetit riprodhues, po se intereson më zoti Sula, po dëgjoje tani, se intereson, po po flasim për gruan, po flasim për nënën, për shëndetin riprodhues, të intereson, dëgjoje. Se dim që s'ju intereson, e bëni vetëm për shurë politike, po. Sa i përket shëndetit riprodhues, Shqipëria bën pjesë në listën e atyre vendeve të zhvilluara, ku të gjitha lindjet ndodhin në qendra të specializuara mjekësore e nëmi 90% të rasteve në praninë e mjekut obstetër. Shërbimi ginekologjik obstetrik sigurohet në të gjithë spitalet rajonale dhe bashkiake. Kujdesi për shëndetin riprodhues është pjesë e paketës së mjekut të familjes. Në këtë guadër, ai ndjek planifikimin familjar me anën e këshillimit për metodat moderne të këtij planifikimi për shëndetin e gruas gjatë dhe pas shtatzanisë, me ofrimin e tyre pranë qendrave shëndetësore. Të gjithë mjetet e kontracepcionit modern ofrohen falas nga shteti. Pra spitaleve universitare ginekologjike janë ngritur qendrat e gruas ku ofrohet shërbimi ambulatori niveli terciar. Për të përmirësuar më tej kushtet, qeveria shqiptare ka investuar për të ndërtuar maternitetet e reja në Lezhë, në Korçë, në Berat, në Saran, si dhe për të rikonstruktuar dy spitale universitare obstetrike e ginekologjike në Tiranë. Pjesë e këtyre investimeve është edhe qendra model e shtatzanisë asistuar ngritur në spitalin Koçë-Ogljozheni në Tiranë dhe që ofron mbështetje për të gjitha ato gratë të reja që kanë nevojë për këto shërbime. Gjithashtu me rëndësi të përmendet janë dhe programet e depistimit dhe parandalimit të hershëm të kancerit të qafës së mitrës dhe atit të gjirit, që janë dy programe kombëtare shumë suksesshme nga të cilat çdo vit përfitojnë gratë dhe vajzat. Në fushën e mbrojtjes sociale, programet me në qendër gruan janë gjithashtu të shumta. Përmes disa dhjetra mekanizmave apo programeve të ndryshme, shteti shqiptar ofron mbështetje efektive për nënat dhe gratë në kushte dhe në vështirësi ekonomike, papunësi, nëna me shumë fëmijë, krye familjare, gra e të ve, viktima të dhunës, nënat e pastreha, ato që kanë fëmijë me aftësi ndryshe. Për të përmirësuar vazhdimisht dhe hap pas hapi politikat dhe masat e marra rreth gruas në Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, është ngritur Komiteti Kombëtar i Shëndetit Riprodhues, si një organ këshillimor për problemet e kësaj fushe. Ndërsa politikat tona orientohen nga plani i veprimit pjesë e planit për shëndetin riprodhues 2022-2030, ne kemi gjithashtu një ligj për shëndetin seksual dhe atë riprodhues i cili në disa pjesë të tij mbetet i pandryshuar që prej aprovimit nga ligjvënësi 30 vjet më parë. Një ndër problematikat kryesore të evidentuara nga ky komitet ishte kuadri ynë ligjor që për sa i përket shëndetit riprodhues dhe atij seksual në pjesën më të madhe është i vjetruar dhe daton 20 deri në 30 vite përpara. Për këtë në Ministrinë e Shëndetësisë është ngritur një grupune me ekspert i cili për 2 vite radhas i ka bërë një punë jashtëzakonisht voluminoze duke analizuar gjithashtu praktikat më të mira të legjislacioneve më të avancuara në Europë dhe në botë në këtë fushë. Në vijim të punës së këtij grupi është prodhuar dokumenti i cili u hodh në konsultim publik në të cilin janë konsideruar disa ndryshime me qëllim përcaktimi i rregullave të qarta sipas praktikave më të mira ndërkombëtare në lidhje me organizimin, funksionimin dhe mbikëqyrjen e veprimtarisë që zhvillohet në fushën e shëndetit seksual dhe riprodhues.
garantimi i të drejtave riprodhuese të të gjitha grave dhe vajzave dhe ato të cilat për arsye shëndetësore kanë nevojë për teknika të riprodhimit të asistuar apo teknika të tjera të avancuara. Rritja e aksesit për këto shërbime me një fokus të dedikuar sidomos tek të rinjt dhe të rejat. Forcimi i mëtejshëm i rolit të Komitetit Kombëtar të Shëndetit Riprodhues si një organ kolegjal me karakter të përhershëm konsultativ. Gjithashtu, është propozuar që ky komitet të jetë një mekanizëm që të nxisë një platformë të gjerë dhe të përhershme dialogu. Dua të theksoj gjithashtu se ndryshimet e propozuara synojnë të krijojnë kushtet për zgjerimin e teknikave të nevojshme të riprodhimit asistuar mjekësor, trajtimin e infertilitetit e të tjerë si këto. Për vendosjen e rregullave dhe kushteve për ruajtjen e gametave dhe embrioneve, si dhe është propozuar krijimi i një regjistri kombëtar të dhuruesve të riprodhimit të asistuar, i cili në përputhje me praktikat më të mira sot në botë, synon të shëndrohet në një databazë kombëtare të ruajtjes së të dhënave të dhuruesve dhe përfituesve të teknikave të riprodhimit të asistuar. Për t'ju përgjigjur pyetjes kryesore të ngritur në këtë interpelancë, ajo që lidhet me surrogacinë, dua të theksoj se është konsideruar vetëm dhe ekskluzivisht surrogacia për arsye shëndetësore. Në asnjë moment, në asnjë dokument, në asnjë vlerësim të ekspertëve të Ministrisë Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale nuk ka patur një hap apo një rekomandim në drejtim të surrogacisë me natyrë komerciale, por vetëm natyra altruiste për qëllime të mirë përcaktuara shëndetësore. E thënë ndryshe, si një opsion i fundit, vetëm dhe vetëm për ato gra dhe nëna që për arsye të provuara shëndetësore, nuk kanë mundësi fizike të lindin një fëmijë. Shpreh keqardhjen time që në pyetjet e dërguara për interpelancë, jeni referuar disa herë termit uterus me qëra. I nderuar deputet, e keni kërkuar këtë interpelancë në emër të nënave, të grave, të vajzave shqiptare. Por terminologjia që ju përdorni për fat keq është fyese, është denigruese dhe duke qëndruar tek e vërteta, nëse kuvendi do të mbështesë në një të ardhme lejimin e surrogacisë për arsye shëndetësore, kjo në asnjë mënyrë apo në asnjë formë nuk do të cënoj dinjitetin apo të drejtat e gruas. Përkundrazi, përforcon një prej të drejtave bazë të njeriu që është ajo për të patur fëmijë dhe për të planifikuar familjen. Një lejim i tillë e përsëris nuk do të ndodh nëse nuk do të ndodh në asnjë rast dhe në asnjë moment përveç se për arsye shëndetësore. Përfshi mira gra vajza që janë ushtruar sot ndërhyrjeve për arsye shëndetësore dhe që për një shkak nuk kanë mundur dot të kenë fëmijë, kjo është një alternativë tjetër, një mundësi ndryshe. Pa dyshim që paketa ligjore, ligji pra vetë dhe aktet në ligjore do të garantojnë të gjithë hapat dhe të gjithë procedurat për të siguruar shmangjen e abuzimeve apo problemet etike, morale apo shëndetësore në trajtimin e këtyre çështjeve. Keni sjell një mori shëmbush nga vende partnere, shëmbuj të cilat i interesojnë pa diskutim narrativës tuaj politike, por që nga ana jon, grupet tona të punës, të cilat i kanë analizuar me kujdes të gjithë situatat legjislative dhe praktikat e shumë vendeve, nga ato që e lejojnë plotësisht tek ato që e ndalojnë plotësisht, dhe dua të theksoj që nuk është as përgjegjësia jon, as tagrion për të gjykuar apo për të analizuar vendet e tjera, situatat në vendet e tjera, pse lejohet atje, pse ndalohet atje. Dua të ritheksoj dhe është e rëndësishme ta sqaroj se objektivi primar i yni është rritja e aksesit si dhe aksesit të barabartë në shërbimin riprodhues në përputhje me nevojat e popullatës. Sa i përket pyetjes që ngrini me një temë tjetër që ka shumë datësi, si ajo e abortit, nuk ka asnjë të dhënë që të ketë një rritje të numrit të tyre. Madje sipas statit, shifrat janë konstante për të mos thënë që në disa tregues janë në rënje. E vërteta është se pas vendimit të ndërprerjes së një shtatzanie ka shumë arsye, të cilat janë personale dhe nuk është e drejtë të gjykohen në forume publike si ky.
Roli ynë, roli juaj si politikë bërës, ligjvënës, është të gjejmë një balancë sa më të mirë për të gjithë nënat, fëmijët, familjen, shoqërinë. Pa dyshim që jemi të vendosur të luftojmë me forcë fenomenet e shëmtuara si ajo e abortit selektiv, që është në fakt një vepër penale dhe një akt shumë i shëmtuar dhe që në draftin e përgatitur është parashikuar qartë ndalimi i tij. Por në lidhje me pyetjen tuaj për abortin, dua të theksoj se Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale mbështet interesin e përgjithshëm publik që kërkon rritjen e aksesit të shëndetit seksual dhe riprodhues për gratë dhe vajzat shqiptare. Përcaktimet për lejimin, mënyrën se si lejohet, kohën brenda të cilës lejohet, dëshkimet për abuzuesit e të tjera si këto, janë gjithashtu të parashikuara qartë. Diçka tjetër që vlen të theksohet është se sot ne kemi një ligj në fuqi që e konsideron të ligjshëm ndërprerjen e shtatzanisë në Republikën e Shqipërisë brenda periudhës dhe me kushte të caktuara në ligj. Një ligj që, siç thash në fillim, është një ligj i vjetruar. Gjithashtu në fund dua t'ju siguroj se zgjerimi i moteshën i mbulimit universal sa i përket shëndetit riprodhues dhe atij seksual është një përparësi absolute e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Qendrat e mjekësisë familjare, modeli më i ri i qendrës shëndetësore do të ofrojë gjithashtu shërbimet e nevojshme në një godinë të vetme dhe është gjithashtu një hap më tej për të forcuar akoma më shumë kujdesin ndaj nënës, kujdesin ndaj fëmijës, rritjen e mirë rritjen e fëmijës me çështje si ushqyeshmëria, dhe gjithë ato elementë të cilët garantojnë shëndet dhe mirëqenie për familjen. Modeli, siç thash, është i rëndësishëm, do të forcojë akoma më shumë rolin e mjekut të familjes në drejtim të dhënies së shërbimit për gruan, metodat e planifikimit familjar, ndjekjen e shtatzanisë, edukimi seksual për të rinjtë dhe adoleshentët, si dhe kujdesin për mirëritjen e fëmijës. Jemi në prag të zbatimit të dy qendrave të para pilot, do ta shtrim edhe në 10 qendra të tjera brenda Tiranës për të garantuar më pas një shtrirje të këtij modeli, modelit të mjekësisë familjare në të gjithë qendrat tona shëndetësore. Sa i përket draft ligjit, ne kemi zhvilluar 5 tryeza konsultuese me mbi 120 pjesëmarrës nga shoqatat, organizatat e shoqërisë civile, mjek, obstetër, ginekolog, të institucioneve publike dhe private, si dhe organizatat partnere që kanë në fokus çështjet e shëndetit, të shëndetit dhe të familjes, si dhe çështjet e shëndetit të riprodhues, të tilla si OBSH-ja, UNFPA-ja, UN Women e të tjerë. Kemi marrë rekomandime mjaft të vlefshme, kemi përmirësuar draftin ekzistues dhe në vijim drafti do të ndjeki rrugën dhe hapat që duhen për të paraqitur në kuvend. Ne besojmë se edhe për shkak të kompleksitetit të kësaj edhe të ndjeshmërisë që ka kjo çështje, bashkëpunimi pa diskutim që mbetet thelbësor. Për këtë arsye e uroj fort që diskutimi sot për shëndetin seksual dhe riprodhues të popullatës të kalojë ndasitë politike dhe të udhëhiqet vetëm nga dëshira dhe nevoja për të garantuar standarde më të larta për qytetarët. Në këtë drejtim, pa diskutim që kontributi i gjithë secilit prej nesh është i domosdoshëm dhe i mirëpritur. Faleminderit. Zoti Shehu, mund të shprehni lidhur me përgjigjen, koha në dispozicion 15 minuta.